Albanias. Për të dytin vit radhazi Egnatia fiton Kupën e Shqipërisë. Në stadiumin Air Albania Rogozhinasit mposhtën Kuksin e Bledar Devollit, që largohen nga kategoria superiore me shijen e hidhur të humbjes së një trofeu. Sfida filloi e zjarrë që në fillim, edhe pse ishte Egnatia më kërkuese për golin. Zhbllokimi do të vinte në minutën e 37 me një aksion model të kryesuesve që u finalizuan nga Ndreca. Në fillim të pjesës së dytë, Kuksi ishte shumë pranë golit, por e pasakt. 15 minuta nga fundi, Egnatia kishte shansin artë të mbyllte e dhugarit, por Fernando gaboi nga pika e bardhë e penaltis. Në shtesë kuksianët humbën shansin e artë, Francesco Hasa ishte i vetmi para portierit, por e çoi topin jashtë. Interesante shtopi Francesco Hasa e goditja rrjet e jashtme. Trofeu i dytë elitar në historinë e Egnatias, që tashmë lufton edhe për titullin kampion në Abisne Superiore. Po ashtu fitoria e Egnatias ndaj Kuksit gëzoi edhe tifozët kryeqytetas të Tiranës, për shkak se si vendi i pestë me dënimin e Skënderbeut, janë ata që do të luajnë në kualifikueset për Conference League sezonin e ardhshëm. U vunë në vështirësi Egnatia, por me këtë fitore që bëri Egnatia për herë të dytë në dy vitet marri